Zoti Olor, ju ndodhen këtu një qtetë të bashkua për të marrë pjesë një takin të Akademisë Amerikanet të Shkencave Forensike, cilat janë disa nga përshtipit tua, ja? Unë me një delegacion nga Kosova, nga Agencija Kosovës për Forensikë, po marrim pjesë, po përfatsojmë në Akademinë Amerikanet të Shkencave Forensike, këtë takim i 7.1, që organizohet në kaadrë e Akademisë, se cilin qëtet të shtetë bashkëpullet të Amerikës për gjdo vit dhe ne po marim pjesë në këtë event, në këtë takim vjetor shumë të rëndësishum për shkencat forenzike të organizuar nga Akademija Amerikane e të forenzikës. Agencia ju e ka mbi 15 vjetë që është kryuar. Kush ju ka ndimuar financiarisht ose kush ka ndimuar me trajnimin e agencis të uaj? Këtë pjesë të forenzikës, të më dhënë, shkencën e forenzikës ka përpravur i sitapi nga uh, qeveria amerikane me një donacion rrëth 20 milion dolarëve me një investim shumë të rëndësishëm për Kosovën, duke filluar nga infrastruktura, objekti, trajnimet, profesionalizimi uh, i personelit e kështu më rrëllë. Ne tani me këtë përkraje që kemi pas për qeverisë amerikane, edhe përkraje nga donator tjerë nga uh, nga Evropa dhe nga Bar bota, kemi arritur që të krahasojmë metodat tona ndërkombëtarisht dhe të standardizojmë metoda shkencore, që sot kemi të akredituar rreth 5 laboratore kriminalistike në kuadër të agjencisë me standarde ndërkombëtare si standardi ISO 17025 dhe kudo që dërgohen uh, uh, provat materiale për ekspertim në Evropë për Amerikë do jenë të njëjta ashtu si që kryunë edhe në Agencinë e Kosovës për forenzikë cilat janë domthon disa nga nga rastet më kryesore ose më të shpeshta që trajton agjencia juaj. Në baza vjetore rreth 5000 ekspertime me rreth 14000 prova materiale përfundohen për çdo vit, kryhen me standardet më të larta ë ndërkombëtare sa i përket ekspertimit dhe ofrohen prova shumë shumë të rëndësishme për drejtsinë, për hetuesin, për prokurorin, përgjysorën që ndimojnë shumë në identifikimin e kryrëzve të vepra penale, si dhe zbardhën e vepra penale nga natyra të ndryshme, si që është terrorizmi, vrasjet e shumë të dhunimi, drogat, narkokriminaliteti e kështë në ratë. Drecien në Kosovë kritikohet shumë për zvaritit të qështjeve gjysore. Sa pasyrot kjo në, në tek agjensia juaj? Po, është vërtet ajo që ne e, është e jona të për, të mbarojmë, do të thonë të agjencisë kemi mekanizma shumë të larë efikas të kryerjes së punës. të Themi të gjitha janë në sistem të digitalizuar provat materiale, vendosen në sistem kryen sa më shpejt që është e mundur, tani në momentin që ne e dërgojmë rastin, e kemi përfunduar ekspertimin, e kemi kryer ekzaminimin e provës materiale, është pjesë e gjyqësorit, e prokurorit se sa shpejt e përfundon edhe procedon penalisht një qështje. është të vërtet që ka zvaritje të gjysori dhe prokurori, por nuk ka të bëj me qështje tona, sepse edhe ta i kanë detyre dhe pun të vetat të cilat imbarojnë në baza ditorë. Sa avancur është agjensia ju? Letë themi në rastën e kryrës të disa analizave për ADN, bje fjala. Po, agjensia Kosovës për forenzik, Mon, ka e, të vendosura laboratorët më moderne dhe më të sofistikuara se për këtë kryes të Njëri për i tyre është dhe laboratori i ADNs, në të cilin kryen analizat e ADNs nga të gjitha pjesët e, e, trupit, duke filluar nga gjaku, sperma, pështyma, body fluids, mbetjet trupore të cilën besin në vendin e njëgjallis, eshtrat, thijet e flokut e kështu më radhë, nga të cilat nëzirët profili i ADN-s dhe krahasohet në databazën Kodis ku kemi identifikime shumë të kryerësve të veprave penale apo të kriminalëve përmes ADN-s dhe ndihmon shumë me 99.9% në identifikimin e kryerësve të veprave penale. A keni patur mbështetje të të dur, ai sa duhet mbështetje institucionale Për më me madhe ka qenë ashtu si stash më heret nga, nga Severia Amerikane. On, morëm një donacion rrëth 20 milion dodarëve. Sh, ishte shumë rëndësishme. Ta një kemi një budget, i cilin dahat në baza vjetore për mes uh, pjes budgetore, dhe mënë kur për mes mekanizmit budgetore në Kosovë. Unë jemi në regullë se i për ketë budgetit, por uh, kemi bërë kërkes që të rrisim edhe numërin e stafit, sepse kërkesat janë dyfishuar ka kërkesa shumë, kemi një vetdësim të gjysorit, prokurorit dhe hetuesis për kryerjen e ekspertimeve kriminalistike, sepse e, ka rol dhe rëndësi në zbardhjen e kryeseve penale dhe ofron ndihmë të madhe për gjysorin, andaj e, kemi kërkuar edhe rritje dhe të buxhetit, si për çështje kapitale, malla shërbime dhe punonse në mënyrë që të mbulojmë gjitha nevojat e Kosovës për shërbime forenzike. Si ka qenë bashkëpunimi juaj në ndërkomtar, le të themi, ja, keni patu në njëherë nevoja që të dërgoni ose të kërkoni një shteti tjetër në dim. Agencia Kos Kosovës për Forenzik ka të gjitha mundësi që të kryjë këto ekspertime dhe nuk i dërgojmë jashtë vendet. Për pos, rastëve kur kërkohet shkëmbim informacioni me vendet rejonale, me Evropë për mes Interpolit, Zyrës e Interpolit në Kosovë, dërgojmë rase dhe pranojmë kur kemi të bëjmë me krahasimin e profileve të ADN-s apo gjurmëve të gishta për identifikimin e kryesve të veprave penale. Ka vite që kemi po ashtu një marrëveshje shumë të rëndësishme me FBI këtu në Shtetet Bashkuara Amerikës, e cilet janë disa nga pengesat të bashkëpunimit në fushën ndërkombëtare. Pëngesat kryesore të bashkëpunimit në dërgomtar është mos antarësimi i Kosovës në Interpol. Në të ardhme, besojmë që dhe Kosova do të antarësohet në këtë mekanizm të rëndësishëm të, të sigurisë në dërgomtare, si që është Interpol, gjithë që do të letësoj shumë edhe që e shkëmbimit të informacionit për uh, që është që kanë bëjmë me, me shkencën e forenzikës.